ka nevoj urgjente për transplant. U plagos dy javë më parë me Kalashnikov, 24 vjeçari nga Tirana, humb njërën këmbë. I plagosur dy javë më parë në qytetin e Kuçovës, Siriu po lufton me vdekje në spital. Familjarët e tij bëjnë apel për ndihmë, pasi 24 vjeçari Donald Gërmshi ka nevoj për transplant veshke. Sheri mes disa të rinjve mbrëmjen e 26 majt në qytetin e Kuçovës i ka kushtuar shtrenjt 24 vjeçari që u plagos nga kuçovarët me Kalashnikov. I riu nga Tirana, Donald Gërmshi, u plagos dy javë më parë në lagjen 1 maj në Kuçovë nga 4 të rinjë, Ledio Serdari, Albion Thoma, Vasil Prendi dhe Arben Tabaku pas një konflikti të qastit për motive të dopta. A ju transportua në gjendje të rëndë drejt spitalit rajonal Berat, ku pas i mori ndihmën e parmjekësore, u transportua drejt spitalit të traumës në Tiran, pas i kishte humbur shumë gjak për shkak të gjendjes të ti kritike për jetën. 24 vjeçari u transportua 2 ditë më parë në një spital në Turqi dhe mësohet se po lufton me vdekjen. Donald Gërmshi mori 2 plumba Kalashnikovi, një në shpatull dhe një në kofsh dhe ky fundit mësohet se i ka prekur aortën kryesore dhe veshkat. Sipas familjarëve, i riu ka humbur njërën nga këmbët, ndërkohë që ka nevojë urgjente për transplant veshke. Ka qenë baba i tij Arben Gërmshi që ka bërë apel për ndihmë qytetarëve në rrjetet sociale për të shpëtuar jetën e djalit të tij. E ndërsa 24 vjeçari i plagosur Donald Gërmshi është duke luftuar me vdekje në spital, njëri prej autorëve të plagosjes së tij nuk ka rënë ende në prangat e policisë. Burimet policore nuk kanë ende të qartë edhe shkaqet e sherrit mes të rinjve që supozohet mund të kenë nisur për një vajzë.